Mirëse u gjeni të gjithëve, jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Klan. Do të vi pas pak në studion tonë një sportiste shumë e rëndësishme, me një emër të madh në historinë e atletikës shqiptare, një ikon, le të themi, për 20 vite me radhë ka dhënë shumë sportit shqiptar, atletikës, shumë medalje Shqipërisë, por që ne her pas here dhe ju e dini, është një personazh edhe shumë i dashur i programeve të ndryshme televizive, teksa ajo gjithmonë ftohet në panele për të folur edhe për të ndarë mendime të ndryshme. Ne sot do ta kemi atë për të mësuar çfarë është duke ndodhur aktualisht me jetën e saj, si po ecën palestra, të cilën ajo prekoshe ka hapur, është një aktivitet e saj tashmë që mban emrin e saj, emrin e Klodiane Shalës, dhe sigurisht do të mësojmë më tepër edhe për pjesën tjetër të jetës private, për pasionet e saj, për gjërat që do t'i zbulojmë sot për herë të parë. Një tjetër moment i rëndësishëm për cilin ajo kohët e fundit edhe ka folur, deklaruar dhe publikisht, kemi njohur le të themi një anë tjetër të saj, debulesën që ka për fëmijët e vegjël, madje ka deklaruar se para disa vitesh ajo ka dashur madje edhe të birësojë një fëmijë të vogël. Për të gjitha këto do ta pyesim pas pak në studion ton sportisten Klodiane Shale. E presim. Mirëse erdhe. Kënaqësi që të kam këtu një sportiste e zonja. Na ke dhënë shumë, na ke bërë krenar shpesh herë, po edhe me një stil gjithmonë shumë të bukur. Vishe shumë bukur Klodiane. Ke një njerëz që të ndihmon apo që të sugjeron apo është stili yt edhe gusteja jote? Un kam qejf shumë që të ndryshoj nga pista e stadiumit, nga atletët dhe gjithmonë kam dashur që veshjet e mia vetë nuk di të qep, po kam gjetur një zonjë të mrekullueshme që unë sot ja çoj copën dhe nesër në orën 10 ajo e përfundon. Ta realizoj, ama ti çon copën po edhe modelin, besoj, sugjeron dhe modelin apo jo? Në fakt ajo është perfekte sepse i them, më ke mësuar çfarë tip jam, kështu që copën e ke, vazhdo bëj si të duash. Duhet na japësh adresën. E ka bërë vetë ajo. Duhet na japësh adresën. Falenderoj shumë që ke ardhur e dashur dhe ulemi. Ulemi me Klodiane Shalën për të mësuar. Klodiane, si ka nisur ky vit për ty 2018-a, si duket? Shpresoj që të nisi mbar, jo si viti 2017. Pse? Kam pasur një vit të tmerrshëm në të gjitha aspektet, por shpresoj që ky vit, sepse Zoti ka ndarë, si duket, duhet kemi edhe të këqija dhe të mirat bashkë. Mirë, unë uroj që të jetë kështu siç dëshiron ti, po ne nuk kemi të gjuar gjë. 2017-a për ty sërish në sytë e publikut është dukur si një vit shumë i mbar, gjërat kanë ecur. Absolutisht. Unë jam vazhduar me punën tënde. Unë jam një tip që nuk kanë kohë. Mami im kur kam pasinë e vogël thonte gjithmonë që si ka mundësi dhe kur të dhëmbë mballa nuk do të pish asnjë ilaç, dhe unë e kaloja dhimbjet gjitha vetë kështu. Jo se është ndonjë mirë. Je fort si natyrë me karakter. Kam përshtypjen që sporti ka ndikuar gjithashtu edhe në këtë disiplinim, ndoshta edhe të emocioneve. Më mbrapa po absolutisht. Unë kam filluar 14 vjeçë dhe më mbrapa unë jam me një disiplinë jashtëzakonisht sepse sporti siç kam thënë shpeshherë që për këta fëmijë që pse duhet t'i çojmë në fëmijët në për aktivitete sportive. E para është disiplina. Unë kam një disiplinë jashtëzakonisht të frikshme, do të them ndonjëherë. Kur unë lej takim me ndonjë gazetare në orën 8 të mëngjesit, unë në 8 pa 2 minuta jam aty. Si duhet të jemi të gjithë në fakt, por nuk ndodh, apo jo? Absolutisht. Të ndodh shpesh që duhet të presësh. Pres, po. Pres. Edhe vuan besoj këtë pjesë, njëri që është korrekt, besoj që e vuan. E kalojmë sepse jetëm në Shqipëri dhe në Shqipëri nuk është se ndodh shpesh diçka e tillë, po s'është çudi e vërtet. Ama të shkosh në një shtet tjetër ku e kanë korrektesën të shenjtë, të bëjnë ndalje në sekond. Po unë dhe pjesën e punës time, absolutisht, unë pjesën e punës time, 20 vite unë e kam pasur 20 vite strikte. Si në ushqim, 15 vite unë kam fletur në orën 9 të darkës dhe jam zgjuar në 7 të mëngjesit. 15 vite unë nuk kam shkuar në asnjë dasëm, asnjë ditëlindje. Regjim absolut. Regjim absolut dhe 20 vite të sportit tim unë kam qenë në orën 10 pa 1 minutë ka qenë gara dhe në 10 pa 1 minutë kemi qenë në start. Nuk ka pasur, kështu që njerëzit e disiplinuar mendoj unë që bëjnë edhe sukses. Është një nga kriteret. Besoj se po, nëse ke vullnetin, guximin edhe kurajin edhe vullnetin edhe disiplinën absolutisht do të janë të rëndësishme. Mirë, Klodiane, do sillim disa foto mbulim nga palestra jote. Është një biznes, le të themi, aktiviteti yt i cili nuk mund të ishte ndryshe përveç se një palestër në momentin që ti e ndërpreve sportin. Si është duke ecur aktualisht? Mirë. Kemi atë shprehjen e mashallah. Mirë, mirë, është kam një staf të mrekullueshëm që është shumë e rëndësishëm stafi sepse unë nuk mundem të ri 24 orë 8 ditë sa është hapur palestra sepse u merrem dhe me një aktivitet tjetër privat jo me fushën e sportit,
që jam angazhuar në përzyra dhe aty, por absolutisht. Nuk e dinim këtë, e gjë për herë të parë. Sot po e din edhe familja ime për herë të parë. Jo. mund ta themi, mund themi diçka më shumë? Kam kaluar në anën farmaceutike. Vërtet? Po, edhe? Që jam duke u marrë me një disa produkte që vijnë nga shtetet të tjera. Produkte, tani jam duke u marrë me disa produkte për zemrën. Për zemrën? Po. Po çne, pse ky vendim? Mua më pëlqen gjithmonë që të jem në aktivitet, në palestër. Po pse këtë lloj, pse pikërisht këtë lloj biznesi? Pse do të thon ti do të hapësh një farmaci apo si po bësh distributore le të themi? Distributore, unë më pëlqen që të jem gjithmonë në shërbim të njerëzve dhe gjëra të shëndetshme për njerëzit dhe siç dihet neve në Shqipëri vuajm pak nga këto falsot apo nga produktet jo reale, jo të kontrolluara. Sigurisht është një problem aktual. Dhe unë sot bile si isha në dogan dhe ato u manitën të gjithë kur më pan në përzyrat e doganës dhe më thanë wow, çike shumë korrekte, ne kujtonim se vetëm në sport i thashun kështu i bëj gjithë gjëra. Shumë mirë, jep shembullin e mirë gjithandaj. Unë duroj sukses edhe në këtë biznes. Tjetër tëndin, urë që do të ecim mbar. Në fakt, e mira është që, domethënë, të durosh të kesh punë, do të thotë që të ketë njerëz që cilët vuajnë nga ky problem. Gjë që zëroje kurrë në fakt, do doja që të kishim sa më shumë njerëz të shëndetshëm. Por ti e ke ciklin e mbyllur. Në momentin që palestra ndoshta nuk mjaftohet për një person i cili mund të ketë një problem të zemrës, ti e mbulon edhe në formën tjetër, kështu që turoj mbarësi. Mirë, dashur, do cilim edhe disa video mbulimi kemi. I kemi nga Klodiana vet duke u përgatitur, duke u stërvitur. Ti vet, Klodian, vazhdon të stërvitesh sistematikisht? Cili është regjimi yt sportiv? Një orë në ditë. Nga 8 orë që un kam pas stërvitur, tani vetëm një orë i bëj. Por un kur futem këtu te palestra thënë, "Bah, erdhi gjermani." Sepse un jam strikte. S'kam çfarë të bëj. Të tjerë tolerojnë pak. Kurse unë dua, sepse e them shpesh, ju vini, argjoni kohë, argjoni anën financiare, leni fëmijët, apo bashortin, apo të dashurën, kështu që atë një orë që ju duhet vini, duhet t'i dedikoni totalisht fitnessit. Sigurisht. Edhe ti besoj, unë me modelin tënd, duke u servitur çdo ditë një orë, jam e sigurt që frymëzon të gjithë ata që vinë aty që jo shpeshherë kanë të lehtë kur vinë në palestër mezi fillojnë edhe marrin xhiro. Sot në mëngjes për shembull, kur shkova në ambientin e të palestrës, ishte një grua 50 e sa vjeçë ndoshta duhet ishte, dhe sot e kishte për ditë të parë, edhe kur më pa mua, ua, sa mirë që të pash, të lutem mund të më thuash, i thash, një orë gjysë këtu, nuk e për të lëvizur nga këto kardiot, pastaj, kështu që do lodhesh pak, do pish ujë me ato për kujdesit e mia që çfarë duhet për më bërë. Absolutisht dhe analiza, sepse është një mosh, jo vetëm, unë nuk ja kërkoj vetëm moshës në bitë 20, po edhe fëmive, kur neve na vinë, duhet të kenë disa analiza të bëra. Jo të vinë thjesht sepse po vim në fitness dhe hajde neve të bëjmë aktivitetin pa një kontrol. Jo vetëm kontroli jon, po duhet edhe kontroli mjekësor. Absolutisht që po. Pra ti e kërkon gjithmonë këtë përpara në momentin që dikush fillon të merret me aktivitet. Do të thotë analizat e gjakut të paktën, se nuk po themi të zemrës, sa po analizat. A vin shumë njerëz në muajin janar në palestër? Thuaj pak. Muaji janar dhe muaji maj është, sepse muaji janar është sepse kemi ngrënë shumë kadaiv dhe baklava dhe gjelin e detit dhe maji është se do veshim rrobat e banjës për në korik. Kështu që to janë muajet full. Plot, po besoj që ata që nisën në janar nuk besoj që ndërpresin këto muaj deri në maj. Kështu që ata që fillojnë në janar vazhdojnë deri në fund apo jo? Kan filluar të sensibilizohen, kanë filluar, por jo akoma atë kulturën që duhet ta kemi të gjithë që në fitness nuk duhet të shkojmë vetëm thjesht ose jo vetëm për të shkuar në fitness. Unë shpesh herë kam bërë programe për njerëzit dhe jo në fitnessin tim, sepse un kam dëshirë që të gjithë merren me këtë. Nuk është thjesht për biznes për mua. Absolutisht është biznes, por kam një dëshirë shumë madhe që të merren dhe të mos të gjejnë kohën vetëm kur neve shkrim të doktori dhe ky kolesteroli i frikshëm apo rrahjet e zemrës, kemi mundësi edhe të bëjmë hecje. Ne të Tiranës për shembull kemi liçenin, mund të bëjmë hecje nga liçeni ose shkallës, si shpeshherë kam thënë të heqim ashensorin dhe të bëjmë shkallët, një aktivitet fizik është dhe kjo. Kemi mundësi për të bërë disa ushtrime edhe në shtëpi. Gjysore në ditë të gjithë e ka mundësin për ta bërë. Mundën, është e vullneti edhe motivimi. Mirë, Klodian, kemi kërkuar në Instagramin tënd duke parë dhe na ka bërë përshtypje që duke folur sërish për fillimin e vitit,
praktike të shpeshta dhe le themi të çdo vit të përvitshme vizitat në për qendra ku jetojnë fëmijët pa familje. Dhe njëra prej tyre ka qenë pikërisht të vizita që ke bërë në kopshtin. Ndoshta nuk është kryerasi i fëmijëve pa familje, do ta shpjegosh ti çfarë është konkretisht këtë herë, por ke qenë në kopshtin Esmeralda, në cilën Mjetra. Këtë herë pra janë fëmijët të Rom, po. Ishte era parë për mua që dhe kam nxjerr sepse un nuk para nxjerr, un kam vite që shkoj në për. Po ti shkon shpesh në qendra të tilla, po. Jo vetëm thjesht tek fëmijët, po edhe tek un bëj shumë, un dhe për dhurata, në aq mundësi sa un kam, un bëj dhurata fëmijëve dhe pleq. Ato i kam shumë kështu. Se nuk e di se si më duken. Por këto me të vërtetë ishte për t'u falendëruar ky kopër sepse të gjitha ato fëmijë që neve i shikojmë në për semafore, që neve na lypin lekë, kërkojnë bukë për të ngrënë, ato kjo zonja i merte dhe i bënte dhe me arsim, gjithashtu dhe ato ushqenin mëngjesin dhe drekën hanin te ky kopësht. A, kishin të mbuluar. Le ta shohim një fragment, pra imazhet që ne kemi përgatitur të montuara vizita e Klodianës në kopshtin e fëmijëve Rom, dhe më pas kthehemi në studio për ta komentuar më gjatë, e shohim. Do vi Adriana me birë që nuk tani u rita. Hajde Adriana. Ka punë atë. Nuk po e them tani se çfarë, se më të vërtetë është shumë keq, por unë sapo kam dalur nga aty, unë tani e mësova këtë kopësht, nëpërmjet miku tim Ervinit dhe ai gazetar, dhe ai më tha që Klod duhet të shkojmë aty, thashë absolutisht, hajde të blim, ne në fakt i blim lodra. Por unë i kam bërë thirrje dhe ju falenderoj shumë që e nxorët këtë video dhe faleminderit Rut që po e nxjerrim sepse unë i kam bërë thirrje shumë njerëzve që edhe disa restorantave i kam thënë të shpresoj që të bëhet kjo. Na të pro një kile miell, një kile makarona, një kile vaj, ne t'i çojmë te këta fëmijë, sepse për të ushqyer janë. Më tepër ishte për ushqim sesa për lodra, sepse lodra në fakt ato i kishin çuar shumë. Dhe ç'a do na kushtoj neve që ajo kilja miellit ose gjys kile miell që neve na të pro neve ta çojmë te këta fëmijë që dhe këto të ushqen dhe këto pse mos kenë dhe këto arsim? Pse mos kenë dhe këto një jetë pavarësisht që prindrit e tyre i kish trajtojnë. Me të vërtetë ishte sikur edhe të blihen disa ushqime, të çojnë erbasere, s'kushton asgjë. Por kam përshtypjen që këtu tani mungon informacioni dhe ti nëse dëshiron të bësh diçka të tillë, nuk di. S'di nga tani s'është diku të drejtohesh. Edhe ty për shembull personalisht të ka drejtuar një koleg, Ervin, një gazetari. Pra, vetë do ta kishte të vështirë për të gjetur një vend të tillë. Jo, absolutisht. Unë biles doja të bëja në Instagram. Që njohim ne janë kryesisht shtëpitë e foshnjës apo shtëpitë e fëmijëve ku shkohet sistematikisht apo jo. Po, po, po. Unë qendrat e tjera janë më pak të njohura. Jo, është kjo mungesë. Prandaj ju thash që ju falenderoj shumë Rut që that këtë sepse me të vërtetë është një bamirësi arsyeshme shumë e madhe që mund ta bëj çdo kush, jo ta reklamoj. Unë kam pak bezdi këtë pjesën reklamimit, doja të bëja në Instagramin tim që kush ka mundësi për si veshmbathje edhe ushqime, t'i sillin tek palestra ime dhe neve t'i dërgojmë atje në pamundësi për të shkuar atje. Pastaj unë adresën e kam dhënë që për të ishte pak larg, po u gjente, nuk është se ishte vështirë shumë për t'u gjetur ky kopësht, por një bamirësi, unë ndjehem mirë në fakt në këtë pjesë. Nuk e bëj thjesht sepse për të maditur të tjerët. Prandaj thash është era parë që kjo është nxjerr kjo video, sepse nxori Ervini. Edhe por ama ti shkon gjithmonë edhe në këtë, domethënë njerëzit që të njohin e din diçka të tillë. Mirë, në muajin nëntor, Klodian, në programin Opinion, ti ke deklaruar dhe ka qenë një deklaratë e cila u mediatizua shumë sepse bëri përshtypje, fakti që ti fole shumë hapur, që në një, domethënë fole për këtë lidhjen e madhe dhe dëshirën e madhe që keti, faktin që fëmijët e vegjël të pëlqejnë shumë, dëshirën për të birësuar një fëmijë. Po, unë paradisa, si po, para disa vitesh, unë fillimet e para të mia, që ndoshta do ke qenë vitit 2003-2004, që unë kam filluar duke shkuar të shtëpia e fëmisë, për të dhuruar, për të parë fëmi, për t'i marë, sepse ato ke mundësi për t'i marë, i lanë në shtëpi dhe ti i qanë të shtunë, i merë të shtunë në një qanë të djelën. Nja fëmi të vegjit, 6 muaj, 1 vjeç, parë se këzjedhë aty.
Dhe mua më në fakt më pëlqeu një fëmijë jashtëzakonisht. Ai sapo u ndhyra ishte 6 muajsh, po mu hodhe dhe ishte një bjond si bëqell, sikur e kisha lindur unë. Atëherë isha që bashkëtoja, nuk është se por isha në çift pra. Po, ishte në çift, isha siç jam unë kshu jam gjithmonë, unë i them çfarë kam e kam çiltër dhe ndoshta parajgjikohem nga disa njerëz që thonin atë ditë kur dola ato opinioni që thanë se tipi paske bër këtë paske dashur profesionin dhe nuk paske dashur fëmin, absolutisht jo, unë për fëmit bëj jashtëzakonisht shumë. Por dhe nëse unë do të lind, unë prap do të adoptoj fëmijë. Sepse duam që të gjithë neve të japim jetë dhe këtyre fëmijëve që kanë pasur fatkeqësi në jetë. Sepse ndoshta nuk mund të gjykojmë as nënën as babën të këtyre fëmijëve se çfarë pse i kanë lënë aty, nuk mundemi të parajgjikojmë. Por për mua është vazhdon akoma ti dëshira që unë fëmijët do të adoptoj dhe nëse unë do lind vetë, absolutisht që po. Ka shumë pyetje në gjithë deklarata që ti bëre, po për të përfunduar me historinë e bebes së vogël me cilën ti u afeksionove shumë, si shkoi pastaj, ishte e pamundur nga ana juridike për të ndodhur? Jo, nuk ishte pjesa juridike, po mamaja vet jetonte në Itali, shkonte dhe vinte shpesh dhe ajo nuk e hipte fëmin. Kishte dy fëmijë aty, një fëmijë që kishte 6 vjeç dhe i vogli që ishte 6 muajsh. Dhe ishte ato drejtoreshat edhe zysha që ishin aty më than Klod mos u lodh kot me kët sepse me të vërtetë është problematike prindri. Dhe nuk sepse prindi ndërkohë e kishte lënë ndoshta aty sepse s'ka pasur mundësi ekonomike, po jo se donte ta linte, ndoshta ka qenë shumë i lidhur sigurisht. Ishte besoj se me të madhin ishte i lidhur, me këtë voglin më pak sepse 6 muajsh ishte dhe nuk vinte dhaj shpesh sa kishte ardhur për të madhin, por këto dy fëmijë ajo nuk i hipte. Dhe kishte probleme. Kështu që në atë moment të ka lindur dëshira për të birësuar, sepse pe pikërisht atë fëmijë të vogël bjond me syboqelli. Jo, jo se në atë moment po mendoje të birësoje. Jo, absolutisht. Unë thjesht shkova për të parë këtë fëmijë, për të çuar disa lodra, pa idenë fare dhe atë moment mua merr, biles unë e kam marrë në shtëpi, e kam larë, kam shplar, i kam dhënë për të pirë, e çoja pastaj të dielën. Ishte një kënaqësi e madhe për të mbajtur. Ke vajtur e ke parë më po pas? Jo, se më dhëm shpirti në kë. Duhet jetë meritur tani. Po, sepse është në 2004. Jo, duhet jetë, bjet jetë shumë. 13 vjeç pak a shumë. Është rritur tani. 14 edhe 6 muaj që pas ka qenë. Sepse ato në shtëpiat e fëmisë ndahen, fëmijët e vegjël dhe pastaj kanë gabinat shtëpiat e tjera të rriturit që nuk para i bashkojnë bashkë. Gjithsesi ti vazhdon të mbetesh, ëh, idesë që ti dëshiron të birësosh një fëmijë, sido që të shkojë, nëse do unë gjithmonë e kam thënë, unë jam Klodiana që kam bërë sport për egon time, për jetën time dhe çfarë bën në jetë, absolutisht. Çfarë kam bërë, unë e kam thënë. Çfarë do lloj gjë që kam bërë, nuk kam mbajtur asgjë të fshehtë. Jetoj për veten time, çfarëdo që bëj, mirë është në këtë jetë mos bëjmë keq. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj vendime, a gabim, a në të mirë. Ajo është dhe fat, di Zoti pas se se çfarë. Por unë uroj që dëshirat do të realizohen, por edhe sot në Shqipëri nuk është më e çuditshme dhe s'është nuk tingëllon më diçka e padëgjuar nëse flasim për vajza single, të cilat vendosin të birësojnë një fëmijë. Megjithatë unë nuk e kam. Pas raste që janë bërë publike. Absolutisht po. E që kanë vajtur shumë burrë dhe janë histori të mrekullueshme dhe ngjajnë njerëzve një mikja jonë përbashkë që ka adoptuar një fëmijë. Dhe themë unë sa herë shikoj i them wow, sa të ngjan. Po. Bën tamam si fëmijë tyre që e kanë adoptuar. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi. E rëndësishme është ta duash atë. Fëmijë është dhe ai prapë. Kështu që ti sa kur e ke në plan? Domethënë kur e mendon diçka të tillë? Unë besoj shpejt, sapo unë të vij disa gjëra të mia në vije, absolutisht që. Pastaj do të shikosh të fillosh edhe një herë vizitat edhe të kuptosh ndoshta se me cilin do të krijohet sërish ajo lidhje e fortë. Mirë e dashur, turë nga zemra, gjithçka që dëshiron të plotësohet. Mirë. Aktualisht me Klodianën sigurisht që e njohim këto pjesët e saj, pjesa e palestrës, pjesa e biznesit edhe mësuam shumë gjëra të reja rreth saj, le të themi plane që ka të këtij viti të 2018-s, por ndërkohë ka diçka të cilën ne si staf e kemi zbuluar së fundi, kështu që do ta ndajmë edhe me teleshikuesit. Është një pasion i yti, për cilin ti s'ke folur asnjëherë më herët, ëh?
Teodora është një vajzë shumë shumë prap gjithë. Teodora është një vajzë me shumë botë dhe shumë kreative nga ana tjetër, diçka të cilën ne thashë zbuluam për herë të parë, do ta sillim në një insert pas pak. Bëhet fjalë ta themi më herët apo ti surprizojmë teleshikuesit me insertin më një herë? Themi, se më jam mësuar me mua me surprizat. Klodianës i pëlqen të gdhënd drurin. No, absolutisht. Është një gjë super interesante kur e dëgjova Mahnita. Si ka lidhur ky pasion? Pasion, para 2 muajsh unë shkova për të parë disa dyer për shtëpi. Edhe aty shikoj që kjo fabrika ishte një madhështore. E njifja pronarën, po jo se ta kisha parë, dhe kur unë kam hyrë të kjo fabrika jam anitur. Ishte shumë punëtor, gjëra të mrekullueshme, dhe kur i parë disa punëtor që duke i prodhuar vetë këmbën e tavolinës, këmbën e koltukut, tavolinën, dyert, më pëlqeu shumë dhe i thash mundem të vi këtu dhe të bëj dhe unë profesioniste, jo absolutisht, sepse unë shkoj disa herë te kjo fabrika madhështore, do të thoja në Shqipëri, sepse unë shkoj shpesh, i kam shumë qef, unë jam apasionu me mbas guzhinës, pe jam shumë apasionu me mbas rendimit të shpis, më pëlqen shumë. Dhe kur shkova atje shikoj punëtori që po bënte një tavolinë dhe po bënte zdruksin e tavolinës, ai thash, mund ta bëj këtë po, më pëlqeu shumë. O ti s'ke bërë punë me dru? Kur ke qenë 80 vjeçare, do të kesh bërë ose me metal ndoshta, kemi bërë ato. Kena bërë, po më tepër më ka pasqyrë ai qëndisur. Ai qëndisur apo? Edhe grepi. Po. Edhe po jo, dhe atyre kemi pas bërë shtëpia të vogla, kemi ose kafazët e kafshëve tonë në shtëpi veti kemi pas bërë dikur. Kështu që mua më pëlqeu dhe më dha një emocion të papar dhe thash pse unë mos t'i bëj gjërat e mia të shtëpisë këtu vet. Me ndihmën e punonjësve, absolutisht që po. Më pëlqeu shumë. Aty filloi. Aty filloi. Neve edhe me stafin atje menduam që të bënim dhe diçka, po në vazhdimësi neve do bëjmë dhe diçka shtesë, po tham do pyesim arkitektin e juaj këtu që të bëjmë diçka shtesë. Po, shtojmë diçka. Me duart e mia, po. Sot kemi sin një gjë të vockël kështu. Ja, të sillim atë inserti, le të sillim insertin, do ta shohim Klodianën duke punuar me dru një objekt, të cilin e zbulojmë sigurisht gjatë insertit ton. E shohim më njëherë. Përshëndetje Rodina, disa prej jush do habitejnë duke më parë mua në këtë fabrikë, duke punuar pjesë, duke punuar disa mobilje. Unë tani jam duke bërë këtë tavolinën, shpresoj që të dalë sa më bukur ashtu siç më pëlqen mua. Le t'i përveshim me punës. So let's go on the train now baby. Tash ka të veshëm. Tani në fillim do bëjmë zmerilimin e kësaj tavolinës të bukur. Një pasion i ri, por edhe shumë i veçantë argëtues njëkohësisht, të punuarit të drurit është kthyer për Klodiana Shalën në një moment relaksi dhe shlodhjeje. Më pëlqejnë gjërat që i bëj vetë dhe të shijoj vetë. Kjo është shumë kryesore. Është një emocion shumë i madh, sepse nuk kam vetëm emocion në për stadiume, për është një emocion shumë i madh për të punuar druj, është me të vërtet një krye vepër. Tani marrua me zmerilimin e tavolinës, marim këmbët, sa të bukra janë. Bëjmë zmerilimin për të fundit të erë të këmbë. I shikoni se sa bukur ka ndalu. Dhe tani shkojmë për lyerin e fundit, bashkë me tavolinën dhe këmbët. Pasi ka përfunduar me zmerilimin, tashmë tavolina duhet të kalojë në një tjetër proces, i cili është gjithashtu shumë i rëndësishëm, boja. Në këtë rast bëjmë ushtrime unë këto. Pap, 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 pap. Ushtrime, kënajsi. Tani jemi në repartin e lyerjes. I kthejmë këmbët. Unë do vesh uniformat e mia. Are we too grown to change?
Animi gati për lyerje. Ndonë se ka vetëm 2 muaj që ka njohur këtë pasion të ri, Klodiana duket shumë e përkushtuar dhe me dëshirë të madhe për të dhënë maksimumin e saj. Tani kemi dhe këmbët, një kalim të fundit të këmbëve. Okej, e përfunduam këtë procesin. Rudin, në studio do të shikojmë rezultatin përfundimtar. Klodiana si zdruktare dhe ne në fakt pristim që të nësillë dhe pikërisht atë tavolinën që ishte duke punuar aty. Por në fakt në nësillë një tjetër. Kam 2 muaj që mere me këtë, kështë që nuk jam eksperte. Dhe unë duke e lyre atë e prisha pak. Dhe nuk u tha. A, nuk u tha si zdruen. Neve solëm një të shpejt, kjo është tip pupe, i vjet një astik. Për ta pasur këtu që të kombinohet me këndin që këtë. A, sa bukur, po, kur të kemi shumë të ftuar. Shumë të ftuar, i vjet një asë. Falenderoj shumë, shumë bukur. E ke bërë ti, nga duart e tua. Po, është të thjesht. Shumë bukur. E lehtë, komode, dhe shumë praktike. Po, është komode, shumë praktike, mund të avim aty kur kemi në gëgjatë. Sa kohë të mori punimi kësaj tavoline? Ja, shumë, një brënda ditës. Brënda ditës realizohet, duket shumë e vështirë kur e shikon kështu. Brënda ditës. Brënda ditës është realizuar dhe shumë shpejt do të keni në studio dhe atë e tavolinën. Shumë interesante, do të improvizojmë një këndë tjetër, këtu ndoshta për të pasur akoma më shumë larmishmëri. Pse pikërisht ky pasion? Si e shpjegon ti, ose më sa çfarë ndjen ti gjatë kohës që merresh me punë me dru? Mua më pëlqen gjë, unë shikoj shumë të koltuqe, apo dyer, apo që nuk i shikoj në për magazinat këtu që realizohen. Dhe këtu parë që u realizonin, mund të bënin ato foto që neve mund t'i kemi parë në Londra, në New York, apo ku e diun se ku mund t'i kemi parë, dhe ku dojë që shkoja në për dyqanë, më thonin, jo, po nuk mundemi t'a bëjmë këshu, po kemi këtë këtu. Ate unë një shpi që duat të bëjë ashtu si që kam dëshirën time, shefin tim, nuk është se... I hyre vetë, të da bëj vetë. Gjitha gjërat e shpisë dhe të bëj këtu. Po, sepse ka plot njërës që të cilët duan një gjë dhe nuk e gjejnë, dhe do donin të realizonin, por nuk e marin përsi për që të hyj vetë kësaj pune. Kurse ti po, do me thënë që ti ke një raport tjetër me këtë loj pune, me punën me dru, me zdruktarin. Ka shumë njërës që merë me zdruktari thjesht për hobi në shtëpit e tyre. Kanë këndet të posashme dhe merë sepse thonë që është një proces relaksus jashtë masën, në momentin që ti zhytë është. Mua më pëlqen të ndryshoj perde, tapetin, koltuqe, po në pa mundësi për neve për të ndryshuar koltuqe, sepse dje që nuk kemi në atë start që mundemi të ndryshem koltuqe, që dhe muaj, qëfar bëj? Ndrej copën. Dhe e bëm vetë këtë? Po, ishim një kra, e s'postojmë kraun, dhe duket si kur ti ke bërë diçka të re, po ndërkohë është ajo e vjetra që ke pasur. Dhe pse ne duhet i hedhim gjërat, absolutisht, neve i mbajmë, por i bëjmë, i sistemojmë edhe i rregullojmë vetë duke ndryshuar. Po, duhet të insistoj tek pasioni që ke ti për ta bërë vetë të gjë, sepse mund të merret një person i cili i paguhet edhe vjen ta bën, siç bën pjesa më e madhe e shtëpive familjeve shqiptare. Kam frikë. Ti dëshiron ta bësh vetë sepse ke me pasion këtë gjë. Kam me pasion absolutisht, kam hobi pasion, siç kam pasion edhe pjesën e kuzhinës. Unë kur nuk kam ditur të porosisë, edhe pse mua më vinë shpesh në shtëpi shumë gjithë pothuajse gjithë ekipi 15 veta dhe nëse ti ke tëftuar sportist, duhet... Po, se kam oreks, pa oreks, se kam suar që konsumoj shumë. Unë kam një dëshirë shumë madhe, unë bëj vetë peshku, më cënë, biles ku shkej, blej peshku, më cënë ato të peshku t'i e vetme, që ti asë nuk në e lejon që ta pastrojmë, i theme kam qef, dhe kure pastrojmë peshku. Kam një dëshirë vetë, jam... Jashtë. E bukur, e bukur. Është një nga sekretet ndoshta për që në kaqë në formë sa e ti. Jo thjesht fakti që ti merresh me aktivitet fizik, po fakti që ti je kaq shumë angazhuar, dëshiron ti bësh gjithmonë gjërat vetë, dëshiron ti jetosh kaq shumë, se këto janë çaste të jetuara intensivisht. Absolutisht. Edhe pse duket si një gjë shumë e zakonshme dhe shumë e rëndom. Them dhe një gjë tjetër tani, sepse unë i them shpeshherë kur ftojnë, i them, po pse më ftoni, po pse më vëni pyetje, se unë nuk di të gënjej, unë ta them se zbotani. Unë dhjetë që nuk jam e partinë socialistë, absolutisht. Po, dhe të kemi parë, po. Po. Dhe mbromi kam shkuarit u Arion Velis, kryetarit bashkisë, i kam thonë, unë dua 2 shpia për 2 sportistë, njëri që është në kampion bote, Seid Prizreni, që është në mundje, dhe tjetëri që është Gens Lugja, një kampion për 25 vitër që është duke i rënë qatia të shkretit
një fukaralik i papar, sepse dihet, ne sportistët nuk është se jemi vlerësuar kur. Dhe më ka shkruar dhe më ka thënë, Klod, të kam shumë gjantë dhe të pres. Dhe i thash, sa po të mbaroj të Rudinën, do vit e këty. Po do vi bashkë me persona dhe du qelsat. Se për ndryshe i kam thënë, du dal prapë të Rudina dhe do të them që ti nuk e ke bërë këndi. Gjithsesi e pas keni lënë të hapur takimin, kështu që më njërë më pas keni pas keni takime e kryetarën e bashkisë. Dhe të them të drejtën, kjo mua më jep një rini, sepse i kam bërë nderë, të ashe e kemi dhe detyrim në këtë, sepse nëse kemi mundësi për t'i bërë nderë dikujt, hajde e bëjmë. E kam këtë shprehjen, keq mos më i bën njeriu. Nëse ke lek, ke për veten tënde, nëse je bukur, je për veten tënde. Ke mundësi ti bësh nder dikujt, hajde ti bëjmë. Bukur. Sa ja. Të shpërgjigjur në moment, kjo duhet vlerësuar. Po direkt jam atje. Do të shkosh me njëra atje sapo të përfundoj këtu, por para se dikësh ne kemi edhe një mesazh nga një miku i Nëpërbashkët. Yti edhe Joni edhe i teleshikuesve shqiptar, sepse ne ftojmë shpesh në programin ton. Ai ka bër palestër me ty, domethënë është instruktuar nga ty, ka marr ato leksionet e tua, e ke ndjekur le të themi ti gjatë trajtimit të vet. Ka një mesazh për ty, të shohim cili është. Përshëndetje shpirtëror. Megjithëse ne kështu i themi njëri tjetrit, unë të falenderoj shumë, të uroj gjithë mirat, kampione ke qenë, kampione do mbetesh. Orët me ty në palestër kanë qenë frytëdhënëse, kanë qenë të bukura dhe me shumë qef. Unë i kam shijuar pa fund ato orë që bëja tek palestra jote, sidomos për qefin që bënim tek orët e tjareksit. Të përqafoj fort. E falenderojmë shumë Albert Dumanin, po... E kam shumë gjamë. Ishte kjo është një alje e fundit se se morën vesh farë tha. Ka bërë e TRX-it. Është ato litar që absolutisht është një rezultat i arzakoni shumë. Është një klasë që e kam hapur unë në Shqipëri në fakt. Janë disa litarë që ti bën ushtrime që nga muskujt e gishtit të vogël të duarve deri te gishti i vogël i këmbëve dhe është një me të vërtetë ashtu siç tha Berti që neve aty ke dhe lodhje, po ke dhe një arkëthim të paparë, sepse unë shumë e rëndësishme në palesën time, dhe pse unë nuk i njoftë të gjithë, absolutisht, neve e kemi këthuar si një familje, sepse është dhe arkëthim, absolutisht, edhe aktivitetin fizik për të bërë. Po Berti ishë një shëmbullor që unë e kam shumë gjanë dhe është shumë një përsosër. Po Berti është në formë tani, apo jo, ha? Mirë! E falenderojmë dhe njerë, edhe Klodian e dashur unë të falenderoj shumë, ju falenderoj shumë, Rudin, ju falenderoj që me të vërtet i pini këto mesaje, sëpse jeni ju që janë këto mesaje për të gjithë njerëzit, jo vetëm në nevoj, por për çdo mesaj që ne duam të japim. Unë të falenderoj, ishte kënaqësi që të pata, si gjithmonë, kur të kam në studio, tani me vrap, sëpse ke lënë për takime dhe për të prejnë kryetari bashkis, kështu që të urojmë bashkësi, edhe atje, po edhe në gjithë shka që ti dëshiron, një 2018 të shkëtsyar. Ne kemi publicitet, takomi pas pak.